Ministra në detyre punëve të jashtme dhe diasporës Meliza Haradinaj-Stublla ka dhënë dorëheqjen nga pozita e kryediplomates dhe nga gjitha funksionet në partinë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, pas publikimit të një videoje në cilën supozohet se bashkëshorti i saj, Dardan Stublla, ka blerë votat. Lajmi për dorëheqjen e saj e ka bërë të ditur vetë ajo përmes një postimi në Facebook. Edhe pse në rrethana ende të pasqaruara, e ndodhur në mes të një skeme piramidale të njollosjes, presionit, manipulimit dhe shantazhit ndaj meje dhe familjes sime, e konsideroi obligim moral dhe gjen më të drejtë dorëheqjen e menjëhershme nga pozita e ministres së punëve të jashtme dhe diasporës, nga të gjitha funksionet në partinë, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës dhe nga antarësia. Ndërkohë që ajo ka kërkuar rinumërim të votave të 14 shkurtit. Për këto arsye dyshimet janë të bazuara që ka keqpërdorime dhe të kutive të tjera. Da i kërkoj rënumërim total të votave, fakte do t'i paraqes në organet kompetente. Haradinaj-Stublla është ministrja e dytë e qeverisë në largim që jep dorëheqjen, pak javë para se t'i dorëzohet mandati qeverisë së re të drejtuar nga Albin Kurti.